Nisja e procesit arsimor në vendin tonë tashmë është vendosur. 14 shtatori është pak ditë larg, por për nisjen e shkollës duket se ka ende shumë pasiguri dhe pikëpyetje. Në shumë raste, për të mos thënë në pjesën më të madhe të tyre, politikat në Shqipëri janë marrë duke përshtatur apo duke kopjuar shembujt që vijnë nga vende të ndryshme të botës. Edhe në këtë rast, qeveria jonë është orientuar në disa aspekte nga shembujt që vijnë nga të huajt. Një ndër vendet europiane ku ka patur mjaft debate dhe reagim social sa i takon masave të marra për frenimin e pandemisë është Gjermania, vend në të cilin shkollat u rihapën pjesërisht që në pranverën që lan pas. Për të kuptuar çfarë rezultatesh janë marrë nga këto vendime apo qasjen e autoriteteve gjermane për një çështje kaq të rëndësishme që konsiderohet një faktor në përhapjen e virusit gjatë pandemisë, por edhe ecurinë vetë pandemisë në shtetin gjerman, ne kemi në komunikim të drejtë për drejtë mjekën shqiptare në Gjermani Aurora Meta Dollenberg. Mirëmbrëma, doktoresh, faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma. Besoj e ndoqët hyrjen e bisedës sonë, dua t'ju pyes si fillim, çfarë merret parasysh kur vendoset për udhëzime apo vendime të tilla nga ekspertët siç janë nisja e procesit arsimor? Ne dim që virusi nuk kursen askënd, përfshirë dhe moshat e vogla, dhe masa deri më tani, sidomos ato përpara hapjes së madhe, në përgjithësi janë konsideruar si të ashpra. Me hapjen e shkollave, a duhet të presim një shtim të infektimeve në gjykimin tuaj si në rastin e lirimit masave në fund të pranverës apo nuk mendoni që do të ketë një ndryshim të shifrave? Siç ka qenë që në fillim të pandemisë e ditur, grupmosha e fëmijëve janë më pak të rrezikuarit dhe më pak ato që e kanë vuajtur dhe si sëmundje, madje edhe dekepurse koronavirusin. Pra, fëmijët nuk kanë qenë një grup moshë e rrezikuar. Kemi thënë që në fillim që kanë qenë kryesisht moshat e përparuara, prej moshës 70 vjeç e sipër, kemi pasur edhe prekje të moshave të reja midis 20 deri në 40, por fëmijët nuk kanë qenë ndonjë kontingent problematik për sa i përket infektueshmërisë. Prandaj edhe hapjet e shkollave sipas planit të rregullt vjetor ka ndodhur në Gjermani para, do të thënë, javën e kaluar, kanë filluar rregullisht shkollat dhe rezultatet e deri tanishme që kemi, unë si mjekja familje në bashkëpunim edhe me pediatrët që kemi si koleg, nuk kemi pasur asnjë lloj shenjë ngritje të infektueshmërisë nëpër institucionet shkollore. A kanë ndikuar këshillat e ekspertëve tuaj, atë kolegëve tuaj, në përcaktimin se si do të bëj hapja e procesit mësimor, pra rinisja e shkollave? Po marrim një shembull, për shembull një udhëzim që është dhënë tek ne është zhvillimi i mësimit me turne. Kjo është një çështje teknike apo kapacitetesh, si mund ta quajmë? Mund të themi është një çështje kapacitetesh, sepse nga ana e higjienës bëhet fjalë që duhet ruhet si kundër në të gjitha institucionet e mbyllura, edhe në për ambientet e klasave të shkollës, duhet ruhet distanca me nxënësve prej njëri tjetrit, pra tavolinat ose bankat e shkollës, ndryshe duhet jenë pa tjetër në ato distancën e pranushme të pak të 1.5 meter, fëmijet nuk duhet të qëndrojnë pa një aerosje të mirë të dhomës në një brënda klasës për një kohë të gjatë, dhe për të mundësuar të gjitha këto, pra që pak nxënës në një klas, e cila duhet vazhdimisht të jetë brenda rregullave të higjienës, nuk kupton që duhet të ndarë nga ana e mësimdhënies koha në dy fish, sepse nuk arrim dot edhe këtu në Gjermani të mundësojmë të njëjtës mas të fëmijëve me të njëjtë kushtet që kishim më përpara, që ata të vazhdojnë mësimdhënien pa asnjë lloj shqetësimi, po e quajmë. Megjithatë, ka një përllogaritje se sa e shton riskun, le të themi, plotësimi pjesëshëm i kushteve higjienike, sanitare, sepse në Shqipëri ka ankth sa i takon rihapjes shkollave, pasi një ndër argumentet kundër hapjes është mos plotësimi i kushteve, sidomos atyre që kërkojnë për ruajtjen e higjienës. Shumë e drejtë, atë nuk mund ta neglizhojmë asnjëherë, pra pa u plotësuar kriteret për të mbrojtur prej koronavirusit, të ishte e papërgjeshme të dërgohen fëmijët në shkolla që pastaj të shndrohen në burim për shpërndarjen e infeksionit në familjet e tyre përkatëse. Prandaj mendoj që është shumë e drejtë qëndrimi që njëherë siguria dhe shëndeti dhe pastaj patjetër dhe mësimdhënia ka rolin e saj shumë të rëndësishëm për fëmijët. Por
por do thosha që ndarja qysh e keni vendosur deri tani që ndarje në dy turne është një ndarje logjistike, një zgjidhje logjistike që i vjen përmbar edhe aspektit të ekspertëve për sa i përket higjienës. Si mund ta kuptojmë përcaktimin e një grup moshe të caktuar e sipër për çështjen e maskës? Specialistët tek ne kanë këshilluar që mbajtja e maskës duhet bëhet nga mosha 12 vjeç e sipër. Përse më të vegjlit nuk duhet ta mbajnë maskën? Si ta kuptojmë këtë këshill? Faktikisht kjo ka të bëjë me anën aspektin e zbatimit të disiplinës, të rregullave që mund të ketë një fëmijë poshtë moshës 12 vjeç. Dihet që fëmia nuk e ka të po quajmë aftësinë për të logjikuar dhe për të pasur në çdo moment të veprimeve të tij edhe pasojat. Prandaj edhe nga ana pedagogjike edhe e të zhvillimit mendor që ka stadiumi të zhvillimit të një fëmije poshtë 12 vjeç nuk mund të pritet, do ishte jo realiste të pritesh që ai domethënë në mënyrë të përgjegjshme të mbante distancën dhe të mbante maskën në çdo moment, kështu që duke e ruajtur të paktën distancën prej 1.5 metër, e kemi eliminuar po e quajmë deri në 50% rrezikun e shpërhapjes, dhe në qoftë se mësuesit janë dhe të kujdesen që fëmijët mos të rrinë ngushtë, mos të prekin njëri tjetrin, dhe të ndjekin ato larjen e duarve dhe masat bazale higjienike, është vetëm e mënyrë për të shpëtuar këta fëmijë në 12 vjeç. Ndërkohë, duhet ju pyes edhe sa i takon shifrave që ne na vijnë si informacion dhe si raportime nga institucionet zyrtare në Shqipëri, ka një raport të ndryshuar, po e quajmë, sa i takon të çëruarve dhe atyre që quhen të infektuarit e rinj, sidomos në javën e fundit dhe ditët e fundit. Si duhet ta lexojmë këtë tregues për pandeminë në Shqipëri? Si mund ta interpretojmë? Fakti që numri atyre të cilët janë të shëruar vazhdojnë që tjetë goxha i mirë në Shqipëri, flet për edhe për një imunitet po e quajmë të ruajtur, për një genetik e cila e mbështet edhe një prognoz ose një shërueshmëri të mirë për infekcionit. Fakti që në muajt e fundit, në mënyrë të paparashikuar, sepse ne prisnim që në verë faktikisht si pasoj temperaturave të larta, infektueshmëria të ulesh, sepse kështu është edhe nga ana e biologjike e virusit që i pëlqen më tepër temperaturat e ulta se sa të larta, Shqipëria na befasoj pak duke të reguar një rritje të numrit të infektuarve të rinj. Si rrëdhim është një shenjë sinjali, një shenjë alarmi, mund të quajmë, sidomos tani që edhe shkollat po hapen dhe sido që të jetë rrezikueshmëria është që të jemi të gjithë sa më rigoroz. Ato gjëra që i kemi përsëritur dhe do i vazhdojmë të përsëritim gjithë vitin ose edhe më gjatë, që mos të neglizhohet mbajtja e maskave, mos të neglizhohet ruajtja e distancës dhe higjiena e duarve, sepse këto janë të vetmet jetë shpëtuese. E kemi dëgjuar nëpër media që vaksina është duke ardhur, po licencohet edhe për Europën, terapi specifike nuk kemi, prandaj duke edhe pse shkenca ka bërë hapat e veta dhe ka marrë masat një plan B për këtë pandemi, gjithsesi është në duar tona që ta vendosim se si do jetë ecuria. Pra janë shqiptarët që vendosin nëse do ketë një përfitim të pandemisë apo do e vazhdojmë ta kemi siç e kishim para 2 muajsh super në kontroll. Shifrat e personave që konsiderohen të shëruar dhe zyrtarisht janë gjithmonë optimiste dhe pozitive, por megjithatë në lupën e autoriteteve gjermane, Shqipëria ose qytetarët potencialisht që do të shndrohen udhëtar drejt Gjermanisë konsiderohen një risk. Duat ju bëj një pyetje në lidhje me një vendim të bërë të ditur së fundmi nga ambasada gjermane, e cila thotë se çdo shtetas shqiptar që do të hyjë në Gjermani ka të detyrueshme karantinën 2 javore dhe gjithashtu testin e tamponit. Përse konsiderohemi ne si një vend me qytetarë që riskojnë ata gjermanë? Sepse dihet që ekziston edhe një proces po i quajmë vëshkimi të popullatave se në cilën mas zbatohen rregullat e higjienës e mbajtjes së maskave tek turistët që janë në Shqipëri, dhe mund të themi nëse krahasojmë jo vetëm Shqipërinë, por dhe vendet ballkanike, dhe Gjermaninë ka një diferencë të dukshme. Pra njerëzit këtu nuk lëvizin në mënyrë absolute, edhe unë që jam mjek ndonjëherë
nga stresi, edhe maskën mund ta ul pak sepse nuk arrim dot të punojmë që vazhdimisht pa oksigjen, kurse pacienti është shumë i ndërgjegjshëm dhe në asnjë moment nuk e ul maskën, përveç se kur ka një indikacion mjekësor që nuk që ja lejon ta uli maskën, dhe duke krahasuar dy popullsit, shqiptare dhe ato gjermane, për fatin e keq komisioni i infekcioneve në Gjermani e ka vendosur që të gjithë ata që kthehen nga vendet ballkanike, jo vetëm Shqipëria, sepse Shqipëria ka pasur shifra relativisht të mira, Kosova ka qenë për fatin e keq vendi numër 1 për sa i përket mos respektimit të masave mbrojtëse dhe si rjedhim me rezultatet më të larta për pacientët me korona pozitiv që janë kthyer në Gjermani. Por gjithsesi, krahasimi i vendeve shqiptare dhe atyre ballkanike dhe asaj gjermane është më së i qartë. Aty nuk respektohen siç duhet të gjitha masat mbrojtëse. Prandaj janë kategorizuar tek zonat me ngjyrë të kuqe dhe ne jemi të detyruar që në aeroport pacientët që kthehen nga Shqipëria që janë korona pozitiv, patjetër që do të qëndrojnë 2 javë në karantinë, patjetër që do të trajtohen, kurse ata që kanë udhëtuar qoftë edhe një rast i vetë të ketë qenë në avion pozitiv, i gjithë pasagjerët pastaj lajmërohen nga kasa e shëndetit që ata të testohen pa paguar në për mjekët përkatës, mjekët e familjes ose në zyrat e shëndetit publik quhen këtu, në mënyrë të tillë që ata të karantinën ta mbajnë 2 javë dhe nëse janë negativ kanë të drejtë të vazhdojnë punën. Si pjesë e sistemit shëndetësor aty ku ju jetoni dhe punoni prej vitesh, do të na duket interesant mendimi juaj në lidhje me një rast që raportohet në Suedi, ku sipas informacioneve ka mijëra raste me tampone të prodhuar në Kinë, të cilët kanë nxjerrë qytetarë të infektuar, ndërkohë që në të vërtetë ata kanë rezultuar negativ. A duhet i trembemi këtë realiteti pasi Kina mund të jetë një burim i rëndësishëm furnizues për shumë shtete? Kjo është shumë vërtet, sidomos produktet e lira që vijnë edhe nga Kina e kanë atë po e quajmë standardin për të qenë të besueshëm, ndonjëherë shumë të ulët, deri në 70%, në kohën që duhet të 95% duhet të jetë besueshëm, pra ai që 70% konsiderohet i ulët. Po, pikërisht. Domethënë këto testet e lira po e quajmë që për fatin e keq edhe në Suedi, domethënë në Gjermani ne i kemi prodhuar, janë kryesisht të vendit gjerman. Por në qoftë se dalin pozitiv, dalin negativ në kohë që ka qenë pozitiv, kjo është një problem po që është shumë i rëndë që ka pasoja po që nga ana e shëndetit, po dhe ato ekonomike, sepse këto teste nuk janë më, domethënë nuk e kanë krye funksionin e tyre. Prandaj është frika me të vërtetë që në Shqipëri kjo metodë e të përdorur testeve jo shumë të besueshme të mund të bëhet standard dhe pastaj të çojë në një kaos, po quajmë për sa i përket statistikave, sa kemi pozitiv, sa janë negativ dhe a me të vërtet po shpërhapet infekcioni pa e ditur. Është këshilluar këtu tek ne, madje është kthyer dhe një debat që ka prekur dhe partitë politike, institucione dhe persona të ndryshëm, aktorë të politikës dhe institucioneve zyrtare. Vaksinimi masiv për gripin sezonal me qëllim që të evitohet një përzierje me koronavirusin. Në gjykimin tuaj, çfarë do të cilte dhe nëse mund të na thoni në lidhje me këtë, çfarë po sugjerohet në Gjermani? Faktikisht ne kemi prej 3 muaj që kemi mungesa edhe në, jo vetëm për vaksinën e gripit normal, por edhe për vaksinën kundër pneumokokëve, pra infekcionit të pneumonisë të mushkrive, sepse ne kemi prej 3 muaj që po i vaksinojmë masivisht të gjithë pacientët të cilët janë pacientë reziku, po i quajmë që janë mbi moshën 60 vjeç dhe që kanë sëmundje shoqëruese kronike. Duke qenë se koronavirus e ka vërtetuar veten që shumë herë më vdek krej prurës se sa influenca ose gripi i zakonshëm, ose edhe më i vdek krej prurës se sa pneumokokët, neve kemi vendosur si protokoll për gjithë Gjermaninë që vaksinimi bazal me kundra gripit dhe pneumonisë të bëhet tek të gjithë të rrezikuarit dhe në momentin që do kemi
edhe vaksinën të licencuar, presim tani në fillim të tetorit që të na vi edhe në ambulanca edhe në spitale vaksina, atëherë do aplikohet në fazën e parë, në një dozë të parë, edhe vaksina kundër koronavirusit dhe pretendohet që do bëhet në dy faza, pra në dy doza do jepet, me një distancë kohore 1 muaj deri në 3 muaj, varet se si pacientët e tolerojnë. Doktoresha Aurora Ameta Dollenbergun, falenderoj për këtë bisedë. Faleminderit ju.